Mirë dita, dashur miq, I e fatë që kemi këtë kohë mirë dhe të ngrohtë. Mund t'i mbajmë dritaret hapur gjatë gjithë ditës për ajrosen e shtëpisë dhe të fikim ajrin e kondicionuar që mos e harroni është një problem më vete në këtë luftë. Por kjo zot thot dalim xhiro familjarisht siç ka ndodhur dje dhe edhe sot nga liqeni Tiranës, ku vërtet nuk kishim shumë njerëz, si zakonisht në një mod tillë, po mjaftueshëm, për të cënuar rregullat e mbrojtjes individuale. Apo për shembull buz liqenit të Shkodrës, ku mbrëm ishte sikur jemi në një kohë pushimesh dhe jo në një kohë lufte. Nuk kemi kohë për të vazhduar me sensibilizime, sepse çdo orë është kritike për forcimin e vijave të mbrojtjes individuale dhe kolektive. Prandaj do të ndalojmë me njëherë frekuentimet në zonën e parkut të liçenit në Tiranë dhe në të gjitha zonat rekreative në çdo qytet brenda perimetrit të ri të blinduar. Sot kemi 38 persona të identifikuar pozitiv, prej cilve 12 janë të shtruar në spital. Dy prej tyre janë në reanimacion dhe një, 65 vjeç, mbahet me frymarrje të drejtuar nga aparatura. Por, t'jemi të qartë, më e keqja s'ka ardhur akoma. As që nuk dua t'ju fus frikën që zbatoni rregullat, as që nuk dua t'ju shqetësoj sot, por kam detyrë t'ju informoj. Të ndaj me ju çdo të vërtet që ekspertët ndajnë me mua në kohë reale, unë nuk jam ekspert, por ama nuk ju them asgjë të pa aprovuar paraprakisht prej tyre. Furnizohem me dhëna, me statistika, me artikuj të rëndësishëm nga fusha e kësaj lufte botërore dhe për para sa të komunikoj me ju, marë miratimin e ekspertve për çdo fjalë që lidhet me këtë fushë dhe që unë u apërcjell juve. Thënia e vërtetës është përgjegjësia parsore, sado e hidhur të jetë ajo, dhe kjo është përgjegjësia ime në radhë parë. Atëherë edhe një herë, përhapja e koronës është e pashmangshme. Kur kancelarja Angela Merkel thotë se 70% e popullit gjerman do të preken nga ky virus, apo kur kryeministri Boris Johnson thotë se virusi do të prek 60% të popullit britanik, thonë të vërtetën. Pavarësisht se shifrat duken alarmante dhe shifra e saktë mund të jetë mes 60-70, ku njëra tregon maksimumin, tjetri flet për minimumin, por qoftë 60 apo 70 e para nuk është alarmante dhe ka rëndësi të kuptohet thelbi. Virusi prek shumë çfarëdo masash të marrësh. Me kufit hapur apo me kufit mbyllur, me lëvizje shumë apo me lëvizje pak. Por e para që duhet gulitur mendja është se shumica e atyre që do të preken do ta kalojnë pa asnjë shenjë. E dyta që duhet gulitur në mendje është se ndër ata që kanë shenja, shumica do ta kalojnë në shtëpi si një grip të zakonshëm. E treta që duhet gulitur në mendje është se shumica e atyre që do të bëhen për spital do të shërohen. Mirë po, thënë të gjitha këto anë inkurajuese pozitive, duhen ngulitur në mendje edhe të paktën dy gjëra të tjera. E para, masat shtrënguese janë të domosdoshme, jo për të ndaluar të përhapet, por për të ngadalësuar maksimalisht përhapjen. Dhe kjo është kyç. Pse? Sepse nëse nuk e ngadalësojmë përhapjen, numri atyre që do të bëhen për spital do të jetë shumë më i madh se sa numri i shtretërve që duhen për të spitalizuar. Dhe këtë problem e kanë që të gjithë, nga Amerika tek Gjermania, nga Franca tek Britania, nga Austria tek Italia, ku
siç e pam dhe po e shohim, sistemi ekselent shëndetësor i Lombardisë ra në kolaps. E dyta, masat shtrënguese nga dalësuese që kemi marrë dhe vazhdojmë të marrim, na japin kohë teksa bota po kërkon papushim ilaçin dhe temperaturat e motit do të rriten, gjë që besohet se do të adopsoj forcën goditëse të këti armiku të egër. Thënë këto, e vërteta që duhet të adim të gjithë motra dhe vlezër është se në të paktën javën e ardhshme do të kemi më shumë të infektuar se këtë javë dhe në javën tjetër pasaj ende më shumë. Asnjë panik, sepse kësaj si shmange do të askush. Është kurba e përhapjes. Pas periudhës inkubimit, virusi shfaqet, zhvillohet dhe shpërndahet me një ritëm që shkon në rritje. Por nga tjetër, masat tona do të animojnë shumë që rritja e këtyre dy javëve kritike të jetë shumë më e ulët se sa po të kishin vazhduar jetën normale. Dhe vetëm në javën e tretë pas këtyre dy javëve që kemi përpara, pra në kapërcyllin diku mes marsit dhe prillit, ne do të kemi mundësin të shohim se ku kemi arritur ne dhe ku ka arritur armiku. Kështu që ta ndajmë mendjen mirë miq. Kjo jeta e re që sapo ka nisur nuk është si ato stërvitje ushtarake në kohën e zborit kur na zgjonin me sirena në tre të mëngjesit me një alarm falso për agresionin anglo-amerikan dhe na nisnin, unë të paktën andej e kam bërë zborin kodrave të mamurasit për të rrëzuar me ato karabinat tona model 56 avionët bombardues të imperializmit. Jo, jo, kjo është një luft e vërtet, me një armik të vërtet, që ka sulmuar mbar njerëzimin dhe që ka aftësin të godas në mënyrë të frikshme sistemet e mbrojtjes shëndetësore të çdo vendi, pa asnjë dallim, sado i zhvilluar apo më pak i zhvilluar tjetër. Prandaj, këtu shumë më tepër sa nga çfarë do të bëj sistemi ynë shëndetësor, fati i luftës, numri i plagosurve dhe viktimave, varet nga çfarë po bëjmë dhe do të bëjmë ne që të mbështesim njëri tjetrin dhe sistemin shëndetësor. Dhe ndryshe nga çdo luftë tradicionale, ku ka një ushtri që niset në front, dhe tjerët vazhdojnë sidoqoftë punën e tyre, në këtë luftë, ajo parulla e hershme qesharake e kohës zboreve i gjithë populli ushtar është motoja e domosdoshme e ditës sonë, e imponuar nga padukshmëria totale e armikut. Por nga ana tjetër, të gjithë jemi ushtar në ushtrinë më çuditshme të historisë luftrave të njerëzimit, e cila ka vetëm një lloj arme, durimin. Sa më shumë durosh, aq më pak të plagosur dhe viktima do të numërosh në javë dhe larg qoftë për ne edhe në ditë. Prandaj miq, durim, durim, durim. Dhe me që po rrim të tërë nëpër shtëpi dhe po luftojmë secili me ato zakone të jetës përditshme duke ngrënë veten për të mos bërë gjërat që jemi mësuar të bëjmë, duke përpjekur të përfitojmë edhe pozitivisht nga disa të mira të kësaj të keqe të madhe, po ju tregoj një nga gjërat që po bëjun: ushtrime frymarrje yoga të thjeshta dhe ushqim vetëm në harkun e 8 orëve, dy vakte me 16 orë agjërim. E kam me provë që është super për trupin dhe për mendjen. Kush doj, në shtëpi jemi, le ta provoj dhe do m'jap drejtë. Kalofshi mirë dhe më e mira do bëhet me besim dhe me durim. Mirëdita.